Me nisjen e sezonit turistik, shtohen kontrollet në zonën e plazheve në Durrës, shërbimet e forcës së posaçme Shqiponja, në vijim të veprimeve hetimore dhe operacionale të kryera në kuadër të operacionit Tempulli kapur në flagrancë dhe vu në pranga shtetasin me inicialet, JH 21 vjeç panues në Durrës. Qatë kontrollit fizik, shërbimet e policisë i gjetën një sasi lëndë narkotike kanabis të ndarë në doza gati për shitje, të cilat u sekuestruan në cilësinë e provës materiale. Materialet procedurale të kësaj çështje i kaluan prokurorisë për veprime të mëtejshme.